Organizata Botërore e Shëndetit ka lëshuar një tjetër paralajmërim duke thënë se pandemia e koronavirusit është duke u përhapur më shpejt se kur më parë. Sipas të dhënave të organizatës, shkalla e infektimit javën e kaluar ka arritur në nivelin më të lartë që nga fillimi i pandemisë. Kreu i OBSH-s Tedros Adhanom tha se numri i rasteve të infektimit brenda një dite është rritur në mbi 160.000 në nivel global. Vetëm Shtetet e Bashkuara me një korrik kanë raportuar mbi 50.000 raste të infektuarve. Rritja e numrit të personave të prekur ka detyruar zyrtarët amerikanë, sidomos në shtetet jugore dhe ato perëndimore, që të kthejnë mbrapsht vendimet për hapjet e restoranteve dhe plazheve. Në prag të festës së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara më 4 korrik. Por OBSH-n bota është në një fazë të re dhe të rrezikshme, sidomos tani me rihapjen e ekonomive dhe lehtësimin e masave në përgjithësi. Tedros Adhanom theksoi se COVID është akoma vdekje prurës dhe shumica e njerëzve janë të prekshëm nga infektimi. Ai u bëri thirrje autoriteteve shëndetësore të gjurmojnë të gjitha rastet e reja dhe të zbatojnë masën e karantinimit, si dhe u bëri thirrje të gjithë njerëzve të mbajnë distancë, të lajnë duart shpesh dhe të zbatojnë rregullat e tjera të higjienës.